Shikues të emisionit Familja Jonë, faleminderit që po vazhdoni me qëndru me emisionin tonë. Tash kemi ardhur te pjesa e fundit e emisionit aty ku gatuajm receta të ndryshme. Ju e dini që çdo herë ftojm pasionant të kuzhinës, ata të cilët nuk e kanë kuzhinën profesion, por e bëjnë për çefin e vet, për pasionin që kanë ndaj kuzhinës dhe për kreativitetin e tyre. Unë sot e ftuar në kuzhinë kam një psikologe e cila do të na gatuajë diçka shumë të veçantë dhe të shijshme. Është Mirjeta Pestishan, mirë se erdhe Mirjeta. Mirë u gjeta. Faleminderit shumë për kohën që ke gjetur. Faleminderit juve për ftesën. Një psikologe e cila gatua, na e gjen qetësin në kuzhinë? A është një prej teorive që e përdor në shpi? Jo shpesh herë. Për arsye se kam punë aq shumë, dita është aq shumë e ngarkume, sa që një e shtunë dhe një e diellë ndoshta gjej pak kohë për gatim. Mirë po, nuk është që gjithmonë e kam hapësirën që me eksperimentu me gjana të reja, po kryesisht ato që i boj mundona që më bo të shishme dhe edhe qina. Për ndryshe, gjatë ditëve t'javës është e pa mundur që me hirë në kuzhinë, shumë rrallë, do një mbrëmje, të përgatit diçka shumë të lehtë, se jo. Të tregoj kur bëhesh nën, fiqore, do më thonë. Është obligim të cilin nuk mundesh me shmangë. Presa do më ndihmë që me shpërthim me gatimin. Do të shpërthesh, do të bësh kreative, do të mësosh, do ta befasosh veten shumë shpesh. Po. E kemi befasuar të gjithë. Çfarë do të gatuim sot Mirjeta? Saranda sot kemi një recetë mjaft interesante që nuk po di ndoshta është për dorë në kohët pak më të lashta. Mirë po, kjo është një leqenik i cili është me kungull dhe është i ëmbël, i cili njëkohësisht mund të përdoret edhe në tryezë të bukës, por njëkohësisht mund të përdoret edhe si desert, nëse për çaj, kafe, pavarësisht, kështu që është një recetë shumë e shijshme që ja vlen për më provu. Po njëkohësisht ka edhe pak produkte të cilat lehtë na gjenden në shtëpi. Po, gjenden gjithçysh në shtëpi, po edhe del një shije shumë e mirë dhe shumë e veçantë. Po, përndryshe ky është i ëmbël si recetë, po. Por për adhuruesit e se ka persona që pitën e kungullit edhe pitën normale bëjnë po. Me kryp, megjithëse kungulli si shije është i ëmbël vet. Megjithatë, edhe këtë ndoshta mund ta bëjnë edhe me kryp. Po, vetëm që i hiqet sheqeri. Mirë po, nuk po di, nuk po më ju garantu sa i përket shije, se qështë me dalë. Jo, unë e preferoj ma shumë u bu me sheqer, për arsye se ka një shije shumë a veçan, po për ata të cilet nuk do me përdor sheqerin, po gjithë se si që mundet më përdor edhe pa sheqer, vetëm që vendoset ma shumë krypë, që me mujt këta shije e ëmbël. Për shije në ti me kungulli gjithmonë bejtet e ëmbël, edhe pitja normale, edhe kjo pitja me misër, ose kollaqet të cilet do të gatuajmë, do të, po çka do qoftë ajo, kungulli mbetet i ëmbël si shije. Me çka fillojmë Mirjeta? Fillimisht fillojmë me millin e misrit. Të cilën e vendosim. A kemi sasi caktuar apo e ke kështu pak më? Tashte mbaret me 1 kg në këtë sasi të cilën ne sot po e bëjmë, oj vetëm gjysma e saj, domethënë 500 gram prej saj vendoset. Kungulli nuk po di me mas saksisht se sa. Të thojmë nën shpe me tamen. Me tamen mbaret sa antar janë, mbaret sa dëshiron me përgatit, mbaret ndoshta për çaj, se normal për çaj ndoshta mund të më shku pak më pak, nëse të duhena vetëm për ushqim, shkom pak ma shumë sasi. Kështu që varet aj që fillon me përgadit, eshe vetë se sa sasi duhet e kungullet. A fillojmë? Po. E hedhim millin? Fillimisht, po, e hedhim millin. Është mill misri. Po. Pastaj, vendosim kungullin, i cili kungulli është më i imt i ngri. Po. Misri dhe kungulli së bari përzihen së bashku, pa i vendosur asgjë tjetër. Derisa e shohim që është një masë pak ma homogjene. Ka shumë pak produkte, dhe me ta bajk, mirë, misri, kungull, vaj dhe qëmsh. Po. Na e kemi bo një sasi pak më të madhe se kemi edhe disa persona tjenë, rafa kamerave që të... E shpresoj që një këllqyë mos me mbetë unët. Unët asëse. Është mjaftushëm kjo përzirje, dhe me ta ndiri sa bashkohët kungulli edhe misri. Pastaj, të gjitha produkte tjera, vaji, ajka dhe qumshti vendosin këto, gjithashtu edhe sheqeri dhe kripa. One po filloj së pari me ajkën,
e cila është një ajk e vogël, jo sasi e madhe ajkës. Mos harroni shikuesit, ajka, qumshti, vita, të cilët janë edhe mish të emisionit Familja Jonë, janë zgjedhja ideale për gatimet e tilla. Po i vendosit së pari të gjitha produktet më një vend, është një gotë madhe vaj, ose dy gota madh vogë. Edhe qumshti. Pastaj vazhdojmë me sheqerin dhe kripën, e përzim, pastaj në fund shkojmë edhe qumshtin. A më dhe marrë? Po, të shkëm do këtë ke hapën. Vetëm edhe një lupë. Aty poshtë i ke pasi që luga e vogël unë i vendosa më shumë lugë sheqer, mirë po nëse e llogarisim me lugë të madhe, të gjellës, atëherë vetëm 4 lugë sheqer. 4 lugë. Po. Gjithashtu edhe kripa. Kripa vetëm sa për ne unë trajnë. Po, kripa vetëm një lugë e vogël që i themi në çajet me krep. Me jetë më lugë? Pastaj përzihen këto të gjitha bashkë. Kungullin a mund të përdorim nëse kemi të ruajtur në ngrirje të thellë prej atij në sezonal që i ruajmë? Po, mund me qenë edhe i freskët, normal që me gjërat e freskëta gjithmonë janë më të shishme dhe më të shëndeshme njëkësisht. Mirë po, në këtë rast ka periudat të cilët nuk mundet mu gjenë kungulli, edhe normal që mujna me marrë dhe të ngrirë, në këtë rast është i ngrirë, po. Po normalisht dune me alargujin, me... Po, kjo është masa dhe cilën mujna me luan dhe risa tja vendosim qumshti, pasaj me qumsht, fillojmë që edhe kjo pak më u bo, po pak më e hollë. Shkojnë aty i vendosë qumsht, edhe një kësisht të e përzi. Edhe të përzi edhe të jo alë në përfundim nëse është sasia ose masa ta manë e duhur. Nuk duhet jetë shumë e trasha, po? Jo, nuk duhet jetë. Pak më varet edhe prej personav. Një kësish, kjo është edhe një recit e mire dhe për fëmijet të cilët ushqihen shëndatshëm. Mund është mos me vendosë sheqer, edhe delë shumë e shëndatshme edhe e shishme për fëmijet të cilët një shujt mujna mja japë pas... Po, leqenik me kungull, apo? Po, leqenik me kungull, kjo është i ambër, mirë për fëmi, mundet mos më vendosë sheqeri. Gjithashtu është i butë, që mos më pas frikë që fëmija po të këtë ngulfatje për i ti, po një kësisht mundet edhe në vend të ndonjë desirti, nëse veç dojna me botë ambër, në vend të ndonjë ambëlsire, mujna më japë edhe një pjesë prej kësoj, për arsye se benefitet e mistrit edhe të kungullin, këtë rast e mujnë sheqerin. Oke, do më thë kjo masë kështu është e mjaftushme, po të amarim edhe... Kjo është e mjaftushme, por këto atëpsin që e kemi tashtë momentar. Mirë po, varet edhe njëherë për thonë prej dëshirës të personave. Po, mundet me qenë kjo edhe pak ma pak qëmsht, që me dojnë pak ma e thotë, ose pak ma shumë qëmë që me dojnë pak ma e lëngshme, pak ma e shkretë, se thujnë. Oke, tëpsin e kemi ly me... E kemi ly me margarin. Margarin, po. Po, tëpsia është ly me margarin, për arsye që kjo mos mu kapë dhe që mu hekë pak ma letë. A të duhet luga, mund është me këthy që është? Jo, kjo këthyjet shto, pasta vetëm në fond edhe njëherë të tundet edhe me tëpsi. Kjo është përfundim të aje, pasaj vendosët në furë, fura momentale është në
250, mi po momentin që futet në furë, atëherë temperaturën e ndalim pak, që kjo të jetë e pjekë në gjitha, po, në gjitha mënyrat. Me nalë 200? Po, në 200 ose në 170. Pastaj në fund edhe një herë, po, në fund edhe një herë e ngrisim temperaturën në 250, që me marrë edhe pjekjen e fundit edhe mu skuq pak për mi. Okej, okay, po e presim deri sa të pjekët. Dhe pas 20 minutave, leqeniku me kungull është gati. Nuk e di nëse kem një duhur, Mirjet. Po, atëhera masa që duhet mu pjek, është atëhera kur fillon veç se po mu skuq pak, edhe kjo është, kjo është e duhura. Është kur dhejnë s'po djekësh. Fantazi po duket. Edhe do t'a servojmë. Atëherë zakonisht prihet në pjesë të vugla katrore, mirë po më varet edhe prej dëshirës të personat. Atë na pe prina në pjesë katror të vugla. Me që nuk ka shumë produkte të cilat mundet me oprish, është një prej recetave që mund të arruan edhe për të nesërmen. Po. Me gjithse jo më gjatë. Atër pasu është pak më lëngshme? Po. Kjo zakonisht kur edhe prej kungullit, zakonisht në besin më të lëngshme, sepse dhe e liran ujë në langu në vetë. Të do mësë kur janë në ngrirjet të thilë, si që është në rastin tonë. Në të servojnë, mirë. Recetën e këti leqeniku do t'a postojmë edhe në Facebook dhe Instagram të faqja e unë pas emitimit të emisionit, pa tjetër që këtë video komplet do t'a gjeni edhe në kanalin tonë YouTube Familja Jonë, po ashtu të prirë në vetëm pjesën e kuzhinës do t'a gjeni në Facebook dhe Instagram edhe në portalin Familja Jonë. Rinit, falimderit shumë që ke qenë sa të emisionit. Falimderit shumë, Sarada, për juve. Unë po shpresoj që komet pas prap, me zisë unë e thash fillim të emisionit që nuk ka rëndësi profesionit cilën e ushtrojmë, pa mbarësirë që e një psikologe që gjithë ditën po thuaj se jemi rastet të cilat i trajtojnë ordinancën psikologjike Visar Sadiku. Me gjitha të, pasioni është pasion. Në këtë rast, kuzhina është pasioni shumicën s'prej neve. Shpresoj që ata që e provojnë mos më zhgënyë. Se për imajon shumë e shishme, shumë e shëndajnë. Do më thonë unë mos më zhgënyë. Jo, nuk ma mërmenë e shëndajnë. Falimderit shumë, Farana. Falimderit. Falimderit edhe juve me shtë emisionit, familja ju në qeni shdo her me emisionin tonë. Mos harani, zdo të shtundet e tjene ora 7.000 tako, me shdo her në televizionin në kanal 10, ndërsa reprizën e kemi shdo të shtundet e tjene në ora 10. Derin takimin do në të arshëm, mirë mbetëshim.